Pjesëtarë të policisë nga sektori përpunë të brendshme Tetov, stacioni policor Gostivar, gjatë ditës së djeshme prej orës 13:30 minuta deri në orën 14, kanë kryer bastisje në një objekt hotelierik me lokacion në rrugën 1A në Gostivar. Gjatë bastisjes, në dhomën në të cilën kanë qëndruar 34 vjeçaria me iniciale ZR nga fshati Rostush dhe 21 vjeçari AI nga Shkupi, është gjetur kokainë si dhe një banknot me mbetje të kokainës. Dy personat janë privuar nga liria dhe pas zbardhjes së plot të rastit do të pasojë edhe padi adekuate. 27 vjeçari me iniciale LN nga fshati Qegrani Gostivarit dje rreth orës 23:30 minuta ka denoncuar se në një çajtore dhe jashtë saj në fshatin Qegran, në të cilën ka qëndruar, ka qenë sulmuar fizikisht nga dy bashkëfshatar të tij me inicialet MC 41 vjeçar dhe ŠS 53 vjeçar. Dy personat e denoncuar gjithashtu fizikisht e kanë sulmuar edhe vëllain e tij, i cili ka tentuar që t'i ndajë. Po punohet në zbardhjen e plot të rastit, njofton policia e Gostivarit. 17 vjeçarin nga fshati Qellopeki Tetovës dje ka denoncuar se duke pritur autobusin në rrugën Ilindenska në afërsi të xhamisë së larme në Tetov rreth orës 19, është afruar 18 vjeçari me iniciale BM nga fshati Pallqishti Epërm dhe fizikisht e ka sulmuar. Sulmuesi në fjalë është gjetur dhe është arrestuar në stacionin policor të Tetovës, ku pas zbardhjes së plot të rastit, ndaj tij do të pasojë edhe padi adekuate, njofton policia e Tetovës.